Mi s'dojë. Kjo për një men, sa ti përshtatet sfidës që do të bëjmë. Definitivisht. Unë me që sigurisht të më kini rastismën po dhe në këtë lej sfide, po e veçanta e kësoj është edhe kësoj herë ta që jemë bashkë me Bleronën. Po dojnë me më sfidu në për profesionet, në për zanotet më të fështira. Unë e kom njësë prej matë letës për ty, të mu po mja bëzë dhe tyra të fështira. Êshtë një farë le atrakcioni interesant kë, gjujt janë shenë, kështë që edhe mune me morë vesh se që që janë regullat edhe mu shtu pak të këshyrim, kështë është shejtar ma e mirë. Da, se... Kina. Shkojmë të takojmë trenerin në gjatë në duke, të tani vazhdojmë në tani. Hej, përshëndetje, apo të një mësafer? A, jo. O, që shë, dhe gjumë që po vjenë. Po, dhërë me të pritë. Du me të regu që me shatë këmë të me shrujtë. A mune me shrujtë me shatë dëma jo? Po, ishte më në tengë një. Te më në tengë. A kene dhe tengë, ha? I gjojmë, i gjojmë. Na i këshëm dosh ma së pari mu me vesh di shka. Në shta, na i... Na i shpëti. Qa mune me vesh di shka? Mune me shku në shqitore. A shohem se... Ma shpërdim në gjë. Okej. Më dukë sa ma rilë kështë atë, se vë dalëm në gjëti. Ku zhvillohet aksione dhe zhvillohet të tjetër. Kolega e gashme të? Unë jo me gashme veç para prakisht kësha dosht pak me... Nuk është që s'kom gjujt ma për para, po me qenë se jemi edhe me kamerë më tregu pak qka duhet me dit para prakisht. Për ata dhe jemi këtë, ta shedhe me instrukcionet edhe vazhdoj me qitjet. Regullat kryesore që duhet me dit si të kim poligar? Dhe rovna duhet me dit. Pa tjetër duhet me dit. Gjitha regullat këtë mi më përmbojt regullat mas pari qëpis, pas taj fillu me regullat qitjes. Sa është që të kemë kontakt, shkujmë të orën të atje, pas taj të regujmë. Okej. Në qarë orën për gjymë, se? Apo e zhjith vetë? Masë mirë. A shkujmë anë e ka është a pjesë a orën? Hajde, shkujmë i zhjith dhe manina. Cila është cila? Cila është ma e reja? Cila ty të pëllqenë. Pi ma e reja se ka orën të anë i këtu në poligon, është Bereta. Bereta. Ape X-i. Edhe është 320. 320? Si kësa vjetë. Okej, se da është ma e mira? Ta është mira, ta është mira e në gjitha. Po, a? Që ma e mira, konsideruat 59 mm, 226, si kësa vjeri. Okej. Êshtë kaliber 45, 9-11 që para Amerikonë. 9-11 që para Amerikonë? Shumë e mirë. Shumë e mirë. Së tasë pas në gjyët kërë. Së tasë e provojnë. Dyronë, cëllë përdo me zilë? Unë e që tasë e përmë shkanë me e lekë. Ani. Pi marëm... Cëlla gjyën ma drejtë të mënu, da shënë. Drejtë gjyën gjitha, më barët për tje. Cëlla është ma shtirë me gjyët? Asë një, së është përstirë. Së është tira asë një. Ti për zilë që ato, a? Së për dim. Okej, hajtë për zilë që ato, edhe cëllën e the është e mirë? Qëka? Për marëm. Okej, pi kontrola, na? Po, pa tjetër. Okej. Sa pa në sveshti hezgjishën atë... Ma safe. Let's go. Shkojmë. Hajde. Pa rjesë e qitjes. Okej. Pluma të i morëm, ti këm bledë dhe përdhurat dhe pluma. Të vim berit shumë. A, për të përshenjë, se gold dhe sigurisht. Po, gold dhe është my favorite. Nice. Qëllë nëmër përdo në qëllë linë? A përdo në 4 shra 5, qëllë në këtë fati? 5. Qitjes, këtu ka rëndësi, mësë shumë t'i ka rëndësi është siguria për ty. Mjetjet në mbrojtës e kemë, kufjet, syzet, edhe vazhdojmë me pjesën të teorike për reglat e sigurisë. Ti veç i e konë, e din paka shumë reglat e sigurisë, gjithmon, 4 reglat mi zbatu. Pjesa e parë, regulli parë dhe me thonë, gjitha armë konsiderohen që janë dëmbushna.
Rregulli dytë, kur mos drejto armën, diçka që nuk dëshiron më shkatru. Rregulli tretë, gjithmonë gishtin jashtë këmbëzës dhe jashtë mbrojtjes këmbëzës. Dhe rregulli katërt, ti jesh e sigurt në cak dhe çako për rreth sokut. Okej. Mirë. Çto rregullat e gjermanisë zbatën, sa ti ish kontakt me orë. Patjetër, këtu po mundon edhe sa të më zbatu, veç edhe kufjet. Patjetër. Në rregull, komandon te blerona. Ai e gatshme. Po, ai gatshme. Rregullat e majtën men. Mos ma tani të armën. Armën gjithmonë llogaretë që është mbushur. Edhe kush. Kjo më pëlqen më shumë ti. Sepse fatkeqësisht shpesh herë dëgjojmë raste që jo, ka mendu që nuk është e mbushun edhe ka drejtu pahiri edhe nuk ka lojna me armë. Unë e kështu mendoj. Që kjo këtë desë diska. Jo, letë...
Se për më dekoncentrat. Okej, më fal. A të pak të një veç? Vash. E vërtet. Do të më ditësh me ka pallë. Tanë mirë. Do të më ditësh çush më fitua. Si vleron në këtë rast? Vleron. Mes e po që jena shumë thur. Jam shumë e lumtur. Kena kemë marrën te shtëpia këto dhe kemë shtyp Deronën me manën shkrua. Kenë ne kemë manën shkruam Derona. Po. Sim, já, mentira, então.